Po bëj kështu. Boft mirë, boft mirë. Në përgjithësi të huajt e kanë më kollaj të flasin verioren Po. e Shqipërisë. Po. Ose ndoshta lidhen me njerëz nga veriu, faleminderit. Boft mirë. Ha? Nisë do këtë shërë. Sa? Sa sa tash pse do? Si? Mos harrosh të flasim pa mirë. Po zemër. Më ka një kamera, s'vin mo. Se kemi dhe një muhabet goca. Kamera shumë. Kemi dhe një muhabet goca. Ne ishe ul larg goca sot. Na? Këshin lënë të cevë, dhe, në fund. Mirë, që këshin rrugë me karrige. Si si më? Ne ishe ul larg. Unë. Po zemra, unë kam marrë dhe fundit. Po, pra po, di, kishim bërë një tre herë xhuar në disa herë ti. Po. Edhe unë prit se do vijë Armela, a, dhe Armela kur të vijë. Mund mund të thirrem këtu edhe sa ju të fal. S'ka gjë. Si në mëkat. Ne na këshin lënë Ish aty bla më një te, porosi te, te pastaj. fundi. Po, mali që me zonë ka bukë gëzuar. Kështu, Gëzuar. as gëzuar jo, po kështu. Prit shi pak kështu. Kush e ka këta? Kush e ka këta se ka mbetur te xhepi im? Se ka mbetur te xhepi im. Ndoshta e ke pa aty, ke marrë Kush, një kush? E ke Kush marrë për o mos këtu? ta Ishte lënë. gjeta këto. Je shumë i mirë, bravo. Është mikrofoni, pra? Konsideroj U, se i ke dhënë mikrofonin, Faleminderit. i ke dhënë telekomandën, moj. Çfarë të japim tjetër përveç se zemrës së pastër. Po që t'japim? Ato që kemi do japim. Kush, kush? Angelo Jullin. Ah, dhe pulti, mor pulti që ju dhash.